Ngushtimi i rrugëve dhe mungesa e vendqëndrimeve për automjetet në Durrës, vitet e fundit ka shoqëruar zbatimin e çdo projekti. Ndërkohë, stila nxehtë rrit natyrshëm numrin e automjeteve në qarkullim, veçanërisht në zonën e plazhit, duke thelluar më tej problematikën. Ndonse sezoni turistik nuk ka mbërritur në kulmin e tij, edhe këtë të premte është pothuajse pamundur të gjesh një parkim për makinën, megjithëse nuk është një ditë pushimi. Subjektet tregtare që operojnë përgjatë rrugës kryesore i kanë prenotuar prej kohësh vendqëndrimat e automjeteve duke bërë që të rrotullosh disa herë derisa të gjesh një vend të lirë. Në të njëjtën kohë, në rrugët dytësore të plazhit gjen ngadalë vendosura tabela me mbishkrimin mos parko. Në këto kushte, të duhet të zgjedhësh ose të mos qëndrosh fare, ose të parkosh në një nga parkimet private që kanë lulzuar në plazh. Dhe ku është e paqartë se cili prej tyre është i licencuar. Thënë me fjalët e popullit, të shkosh në plazh gjatë stinës së nxehtë të nxjerrë jeta, pasi trafiku, rrëmuja, rrugët e ngushta, mungesa e vendqëndrimeve të automjeteve janë probleme pazgjidhje që me kalimin e viteve në vend të minimizohen, ndërlikohen.